Albulena Haxhiu, vizitën e parë si ministre e drejtësisë, ka bërë në qendrën e paraburgimit në Prizren, aty ku vdiq aktivisti i vetëvendosjes Astrid Dehari në nëntor të vitit 2016. Ajo para mediave tha se kjo vizitë përcjell mesazh të qartë për të gjitha institucionet përkatëse për zbardhjen e të gjitha rrethanave të vrasjes Astrid Deharit, duke shtuar se do ta ndihmojnë prokurorinë speciale me të gjitha kapacitetet për zbardhjen e këtij rasti. Vizita ime këtu është mesazh i qartë për institucionet lidhur me përkushtimin ton për zbardhjen e rrethanave të vrasjes së Astrid Deharit. Ju e dini që në 2016 ka humbur jetën këtu në këtë qendër korrektuese një aktivist politik i cili pa faj është majtur në paraburgim. Ai ka qenë duart shtetit, por fatkeqësisht shteti nuk e mbrojti atë. Ministri Haxhiu përgjigja dhe rreth deklaratave të kreut të Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, rreth çështjes Dehari, duke thënë se ai duhet të mbajë duart larg këtij rasti, pasi prokuroria speciale sipas saj tashmë seriozisht është duke u marrë me rastin dhe deklaratat e tilla verse janë në shërbim të dëmtimit të rastit, theksoi ministri Haxhiu. Sot shfrytëzoi rastin që t'i bëj ftesë dhe thirrje prokurorisë speciale që të shfrytëzoi edhe ekspertët të cilët kanë punuar jashtëzakonisht shumë në raportin i cili është publikuar. Sa i përket deklaratave të Kadri Veselit, mund dua të theksoj që Kadri Veseli duhet t'i mbajë duart larg nga ky rast. Ju e dini që ka pasur, para se ndodhë rasti Astridit, ka pasur kërcënime nga foltorja kuvendit për këtë rast, pikrish nga Kadri Veseli, tash së fundi e përmendi vrasjen, tash më është duke u marë prokuroria speciale për këtë rast, të komisioni hetimor, unë mendoj që ka për qëllim që dëmtoj, në qofë se sa do pak prokuroria speciale po meret, ka nisur të meret seriosisht me këtë rast, atër është tendencë për ta dëmtuar këtë proces. Ajo tha më tej se jo vetëm për rastin Dehari, dikasteri që ajo drejton do të punojë edhe në zbardhjen e rasteve të vrasjeve të tjera politike. Prandaj, sikur se për rastin e aktivistit politik, Astrid Dehari, edhe për vrasje tjera të pas luftës, institucionet e drejtësisë do duhet që t'jenë në shërbim të familjarve dhe të Republikës Kosovës. Edhe drejtori i përgjithshëm i shërbimit korrektues të Kosovës në atë tha që bërë apel që rasti Dehari të ndriçohet në tërsi. Shërbimit korrektues është aset kombëtar dhe është borë e tepërt, është ngarkesë e tepërt që ne ta mbojmë në supë tu në atë rast. Prandaj, shfrytëzoim që prapë të kërkoj që ky rast të zbohet sa më herët dhe sa më shpejt, në mënyrë që çdo shkelje eventuale të merë përgjegjësi individi dhe të hiqet borra institucionit. Gjatë kësaj vizite, ministri Haxhiu ka vizituar edhe qelin ku ka qëndruar në paraburgim Astrid Dehari, ndërsa ka bashkëbiseduar edhe me drejtuesit e qendrës së paraburgimit rreth problemeve dhe kërkesave të tyre.